këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Rushi, mollët, lështrydhet, spinaqi, specat, nektarinat, kastraveci, domatet e vogla, bizelet dhe patatat e importit janë të gjithura në të ashtu quajtrën lista e pistë. Këto produkte duhet të bëni shumë kujdes kur ti konsumoni, pasi përmban një numër të konsiderueshëm mbetjesh të pesticideve dhe përqendrim të lartë të tyre krahasuar me produktet e tjera. Por ja disa truke si ti bëni fruta dhe perimet të sigurta për konsum. Së pari, uthulla. Ka një mënyrë shumë të thjeshtë dhe të lirë për të zhdukur kimikatet. Dhe në ndim vjen uthulla. Përmes saj ju mund të shpëlani perimet edhe frutat. Dhe në këtë mënyrë ato do të largohen. Së dyti, krip. Uji me krip është një zgjidhje tjetër për të larë frutat dhe perimet. Kjo është një mënyrë më e mirë për të hequr pjesën më të madhe të pesticideve që ndodhen në sipërfaqe të produktit. Vendosini perimet në një enë me ujë dhe vendosni 3 deri në 4 lugë me sodë buke. Lërini për disa minuta dhe më pas shpëlajini mirë me ujë të bollshëm. Në përgjithësi fruta dhe zarzavate duhet i lani në mënyrë të plotë, pasi kimikatet mund të futen në të çanat e produktit, duke vështirësuar heqjen e tyre. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.